transmetim, pra si që lajmërova në këtë intervistë me Ardan Lame në një seri intervistës dhe emisiones, pjesë dhe emisiones, në fakt, të fokusuara tek historia e Shqipërisë, tek momente të rëndësishme të historisë Shqipërisë, por sidomos tek momente që kalojnë pa bërë zhurmën dhe bujen e momenteve të mëdha historike. Edhe pse ky moment për cilin ne do flasim u kremtua me shumë triumfalizëm edhe natyrisht me shumë fanfara në shtator të vitit 1928, në vitet e pasme pothuajse është zbehur. Ardan Lame, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma zoti Fevziu. Sikurse anoncova, bëhet fjalë për shpalljen e Shqipërisë në mbretëri për të dytën herë, pra praktikisht në ndryshimin e statusit nga republikë në mbretëri. Shqipëria u bë republikë në fakt në një kohë kur shumë vende të tjera të Ballkanit ishin mbretëri, kur republika thuajse nuk ekzistonte, mbretëria serbo-kroate, Ballkani ishte Greqia, monarki, Bullgaria, Rumania ishin monarki. Shqipëria abandonoi monarkinë, e cila ishte shpallur me princin Wilhelm Witt, kishte vazhduar pas me Këshillin e Lartë, që zëvendësoi atë dhe 1924 u kthye republikë. Si u kthye republikë? 25. 25-ën, para se të shkojmë tek. Kan në fakt rënjet e monarkisë së dytë, pra rënjet e monarkisë Zogut janë tek monarkia ke Republika e parë, ku ai ishte presidenti i Republikës. Logjika ishte shumë e thjeshtë. Ktu në këtë foto ai ishte president apo? Ktu kjo është foto e 26-27-s. Tani meqenëse ti më vure këtë pa më marr leje, atëherë un pat marr leje do them një batut që thoshte Çatin Saraçi për Zogun me këtë uniformë. Po. Thot kur hyra në austro-hungareze, është e porositur dhe e prodhuar në Austri dhe është komplet në atë stilin e husarëve austriak. Çatin Saraçi thot hyra në zyrën e Zogut, më kishte thirrur dhe e pash të veshur me një uniformë të bardhë, dukej si një pallua. me puple në kapele, kështu dukej si një pallua, kështu përshkruan Çatini. Atëherë, në dhjetor të 24-s Zogu kthehet në Shqipëri duke përzën qeverinë e Nolit. Noli merr të tatë pjetën nga Vlora, ikën për në Bari, qeveria shkrihet si që kanë zakon shqiptarët kur duhet përballen me një forcë të huaj që shkrihen me njëherë shteti shqiptar, edhe Nolit ju shkri brenda javës shteti, dhe Zogu zë Tiranën, dhe planin unë besoj që duhet ta kishte të qartë në kokë. E kishte ndërtuar atë se si do funksionon po, dhe bo. Se, sepse fakti që Republika shpallet, pra aji hynë 24 djetor, dhe Republika shpallet në janarë të 25-ës, dhe deja u ishte gati dhe skema dhe gjithçka. Ja, logjika ishte e tillë. Zogu zur kryet e vendit, por ndërkohë në Shqipëri kishte juridikisht, Shqipëria ishte akoma një monarki, pa mbret, funksionet e mbretit, tranzitorët e mbretit i luan të Këshilli i Lartë, i regjencës, i cili kishte dalë nga Kongresi Lushqës me logjikën. Fuqitë e mëdha e shpallën monarkinë 13-ën në Shqipërinë, Prinz Vidi iku, ne tani do Kongresi Lushqës rimbajti formën e regjimit monarki, me një këshill regjenci i cili do tranziton dhe dersa fuqit e mëdha pra të vendosin kush do kthehej në Shqipëri. Do kthehej Vidi për Shqipërinë. Jo, merreshin, po kishin në stand-by aty, do kthehet Vidi, a do vënë një mbret tjetër, çfarë do bëhet? Me thënë drejtën, edhe debati për monarki apo republik kishte lindur që në 23-24-ën, dhe në 23-shin e mos gabojmë, është një ese, po se këtu dalim shumë nga tema, është një ese e Faji Konisës për qëndrimin, çfarë duhet Shqipëria. I cili kërkonte Republikë. I cili bërë një zgjidhje të vetë dhe thotë, Shqipëria duhet shpallur monarki derisa ne të bëhemi njerëz, dhe të na vijë një mbret nga Evropa që të mos turpromi para botës, dhe kur jemi bërë njerëz, atëherë hajde të kthehemi në Republikë. Kjo është pak a shumë, por është një ese nga ato gjërat e shkëlqyera të Faji. Që ka pasur ai po. Tani, atëherë Zogu në momentin që erdhi, gjeti këtu, rivuri Këshillin e Lartë në pushtet, dhe nga pikpamja e vetë nuk mund të bëhej ai mbret, sepse mbret kishte ishte dikush tjetër. Me letra ishte Vidi akoma. Po, ishte njohur nga fuqitë e mëdha. Atëherë, tha, shpallim Republikën që të heqim nga mesi Vidin, pretendimet e Vidit, dhe natyrisht presidenti i Republikës do bëj Ahmet Zogu. Dhe në fakt kjo ndodhi, pra u shpall në 25-ën janar, u shpall Shqipëria Republikë, Kryetari i Republikës, të përdorë një term i bukur, jo presidenti i Republikës, kryetari i Republikës. U bë vetë Zogu. Ishte u bë vetë Zogu. Me votim parlamenti. Gjitha gjërat Shqipërisë me votim parlamenti janë. Po parlamenti si ishte legjitim se kishte dashur. Ai ishte legjitim. Ishte parlamenti i vjetër. Ishte i vjetër se Zogu Noli nuk arriti të bënte dot zgjidhje. Ai quhet triumf legalitetit. Nuk i bëri dot. Dhe u shpall Republika dhe Zogu bë presidenti i Republikës me afat 7 vjeçar. Fillon, kalon periudha e parë e Republikës, dhe qoftë italianët që tashmë e kishin përgjithsisht në dorë Zogun, pavarësisht nga lodrat që i bënte nga ato përdredhjet otomane që për t'i dalë nga për të shpëtuar nga presioni i italianëve,
qovë dhe vetë zogu e kuptonin që për t'i dhënë jetë gjatësi pushtetit, duhet një formë që mos kishte zgjedhje. Pra italianët thanë, ky është njeriu jonë i sigurt, si bëhet që ky të jetë gjithmonë? Po. Atyre duhet bërë është monarkia. Vetë zogut i pëlqente kjo gjë, sepse për disa arsye, nga cilat e parë për shumë, ishte fakti që të shpallut e monarkis do hiqte dëshirën e shumë njerëzve për ta vrarë. Sepse me presidentin e vret dhe vjen i tjetër, ndërsa monarkun po e vrave vjen i biri. Edhe pse u bën tentativa për ta eliminuar zogun, jo të vogla. Natyrisht do bësh, po palesa do ishin bërë, po të mos ishte shpallur monarkia. Zogun në dorë të 27-s, një vit më vonë shpallet monarkia, në dorë të 27-s, firmoset pakt i dytë i Tiranës, dhe bërë një loj me Mussolinin, ku zogu i qonte në vesh idenë e monarkisë, dhe Mussolini ja ushqente, se do dhe ti merte firmën e paktit. Po. Dhe në fakt ja mori firmën e paktit, por unë jam i bindur që ata në Palazzo Venezia Zogu dhe në Rom, Mussolini nuk u takuan kur bashkë. Jo, nuk u takuan. Po. Dhe, por ama ideja e monarkisë u hodh. Dhe ngjiti në ato qarqi që ju duhej, që ishin për ato qarqi italiane. Përgatiti një fushat zogu për shpallin monarkisë. Në 25, në 28-ën zogu kishte kaluar kryengritja e Dukagjinit, kishte kaluar disa nga ato revoltat e bërëshme Shqipërisë. Dhe zogu nuk ishte tronditur. I duhej, kishte arritur në dietonte, zogu e kuptoi që i duhej situatën kishte në kontroll. Nga brenda vendit. Opozitën e kishte jashtë, e kishte qëruar gjithën, dënuar me vdekje dhe jashtë Shqipërisë. Disa filloi të kthente si bashkëpunëtor. Disa i kishte bler me vet, ku me postë, ku me para. Me italianët i kishte grur, sepse sa i kishin marrë paktin e dytë Tiranës dhe ja kishin ushqyer idenë monarkisë, ta ky është momenti ideal për t'i rikthyer skemës së vjetër. Dhe po ata juristë që 3 vjetë më përpara mbushën botën pse i duhej shpallur Republikë, ta mbushën botën. Po ata kërkuan të njëjtën persona. Mjafton kushdo dhe ky është momenti i mbritjes kushdo në të gjithë botën, kushdo kopuk në pushtet që ka ca merr dhe ca jurist pa si lloj skrupulli, është një gjendje të ndërkohë kjo është mbritja e mbretit mbritja e presidentit të Republikës për të shpallur. Ky është filmimi i vetëm, është i plot, në fakt është 7-8 minuta. Filmi vetëm që ekziston nga shpallja e monarkisë, janë dhe disa fotografi. Është pazë, kuptohet? Është pazë, po, filmimi. Dhe është parlamenti teatri sotëm i kukullave, parlamenti. Është teatri, pastaj do ta shohim edhe si fotografi ose ndoshta po e dham apo po kthyen. Ky është momenti i hyrjes. Do të ky është sheshi Skënderbej, po cepi këtë nga banka, themi. Po, cepi nga banka, po. Janë dy radhë ushtarësh. Po, xhamia Karapicëve dallohet e gjitha. Po, xhamia Karapicëve që të orientojë njerëzit, pra nuk është xhamia e Tembejut, ajo. Po. Është duke që i jep dorën i pari, është Pandeli Evangjeli, që ishte kryetari i parlamentit dhe kryetar pas zgjedhjeve të Asamblesë Kushtetuese, kryetar i Asamblesë Kushtetuese. Atëherë kthehemi. Zogu thot, i pa numrat që kishte në regull. Po. Atëherë, në këtë moment, mblodhi ata... dhe si u bë propozimi? Ata të qartët që kishte rotull, dhe vendosin duhet të hyjmë kësaj historie. Është vërtet që erdi një telegram nga një fshat që në kontë? Ja, do arime edhe kjo. Bën skemën se si do veprohej, dhe në një qershor të 28-ës, Zogu i drejton senatit dhe parlamentit një mesazh, ku hedh disa ide për ndryshimin e statutit. Po. Atëherë nuk quhej kushtetut, quhej statut. Po. Dhe për statutin e Republikës. Po, statuti i Kongresit Lushnjës. Por nuk thot për monarkinë. Po. Arsyet që u ngritën aty për shembull kujtoi një nga ato që mund të ketë dhe një logjikë të brendshme, për shembull ideja që në kohën e Republikës kryetari i Republikës ishte edhe kryeministër. Pra Shqipëria nuk kishte kryeministër të veçantë. Atëherë me idenë që duhet bëjmë ndryshimin e statut që të krijojmë postin e kryeministrit, pra ca gjëra të tilla, pra për të çar murin. Po. Dhe pra kjo gjë në një qershor të 28-s. Po. Në 7 qershor, parlamenti dhe senati marrin mesazhin e mbretit. Po. Dhe bien dakord që duhet bërë ndjesë presidentit të Republikës. Po. Dhe bien dakord që të rishikojnë statutin. Po. Dhe ndryshojnë, shtojnë një ne në fund statutit, sepse statuti nuk mund të ndryshohej nga vetë parlamenti, po, duhet një asamble kushtetuse. Atëherë, shtuan një ne në statut. Atë, në statut për formën e ndryshimit të statutit, dhe u e shpallën veten të shpërndara dhe shpallën thirrjen e zgjedhjeve të për asamble kushtetuese. Për asamble kushtetuese, jo për parlament. Sepse asamblea kushtetuese mund të ndryshonte në themel, po, statutin e Republikës. Dhe u mblodh asamblea kushtetuese? Dhe
Do të po të shohësh datat, i kupton më herë se sa e kronometruar ishte gjë. Po, si kjo puna e. Në 1 qershor ishte letra e zogut drejtuar parlamentit. Në 7 qershor parlamenti vendos pra 6 ditë mbrapa vendos rishikimin e statutit. Në 16 qershor zogu shpall zgjedhjet për asamblen kushtetuese për në 17 gusht. Po. Pra u lan 2 muaj kohë për të mbledhur asamblen kushtetuese. Natyrisht që këto 2 muaj tani shpërtheu pjesa tjetër e planit që ishte për të publikuar idenë që sa e nevojshme është që çfarë duhet të bërë. Një gazetë shpallte që duhet një nga rastet e rralla në Glob që presidenti u bë mbret. Kemi Bokasën që u bë perandor. Jo, është Napoleoni i tretë. Jo, Napoleoni i tretë që u bë. Po mos harojmë që ishte nipi i perandori. Po ishte nipi i Napoleonit Bonaparte. Ishte prapë Napoleoni i parë. Po. Dhe fillon fushata publicitare e financuar nga italianët në gjithë gazetat shqiptare dhe në gazetat italiane për nevojën e kësaj se kjo do mbylli po pa përmendur zogun. Po. Se ne monarkia është e nevojshme do mbylli statusin e zgjidhjes. Do mbylli statusin njerëzit do presin rrugën po. Rivendikimeve jugoslave e këto po. Historira. Në vend hapeshin lajme do shpallet Skënderbeu ky zogu do shpallet mbret Skënder me emrin Skënderbeu i tretë po. Pse sepse Skënderbeu i parë i dytë ishte i biri i Skënderbeut Gjoni ky ishte Skënderbeu i tretë teatr do martohet me një miliarder amerikane kështu i do vi para e madhe Shqipëri këto historitë shqiptarët i besojnë gjithmonë dhe kjo vazhdon 2 muaj në 17 gusht bëhen zgjedhjet do doja të shikoni po. Një fotografi nga fillimi i se çdo më thën zgjedhjet në Shqipëri po ja kjo. Këtu është një pamje nga një palë zgjedhje viteve 20. Në, to janë zgjedhjet? Po, në Shqipëri. Zgjedhjet bëheshin me dy palë zgjedhje, bëheshin fshati zgjithte, po them fshati, po paka shumë në çdo 200 zgjedhës të parë. Po, zgjidhe një përfaqësues. Një zgjedhës i dytë. Po. Dhe ky i dyti votonte për deputetin apo për asamblen kushtetuese apo për senatorin. Paka shumë si sistemi i kolegjeve të Shtetit të Bashkuarit të Amerikës. Me dy palë zgjedhje. Që shteti vendos. Personalisht jam pro asaj gjëje sepse nuk mundet që ai qytetari që s'ka si ose ai fshatari thjesht e them pa negativitet këtë të zgjedhë direkt deputetin. Ai zgjedh dikë që është ndërmjetës, që është më i mençur i fshatit. Po, themi, kjo vlente në vendet sepse dhe amerikanët vendosin në vend nuk ishte zhvilluar. Po e kanë ngrirë në kohë pastaj. Atëherë këtu është duke bërë ja një kutia zgjedhjeve në mes, ata fshatarët aty merren rënë se si bëhesh zgjedhjet aty, ez aty vëhidhe. A erdi Zeneli, o Zeneli, hajde këtu, hidha ty letrën, ata nuk dinin asi gjë, se që asë letëzonin asë shkruanin. Po, ky është moment votimi, ja? Ky është një moment votimi. Pra kështu u bën zgjedhjet për asamble kushtetuese. Praktikisht në asamble që ishte me 58 anëtarë në mos gabohem, ish deputetët, ish senatorët dhe ish ministrat. Dhe ish ministrat, ata tani nga kështu u bën kështu. Et me foto tjetër dhe shkuan u futën dhe u bën zgjedhjet në 17 gusht, po. Pas incident, pas një gjë. Gjithçka ishte kronometruar, gazetat, po si doli misionet e huaja në Itali, misionet e huaja në Shqipëri, kur raportonin, misionet serioze, anglezët, amerikanët, francezët ta, raportonin që këtu çdo gjë është e paracaktuar, as pyet njëri kur bëhen votimet, kleri katolik që ishte kundër, sepse ndjente që po vinte prap një monark musliman, dhe pas ishin gëzuar aq shumë për monarkun katolik që ishte e krishterë që kishte që në vidi, nuk e donin, i morën ata pristat i futën, shkruan, o anglezi, o amerikani shkruan këtë në raportet qënte në Londër, i futën priftin një 2-3 ditë në Burg, në Shkodër, dhe kur dolën vungishti që po jemi dakord. Pra, gjëra të këtij lloji, edhe është normale në Shqipërinë asaj kohe, nuk... Dhe, si erdhi emri i zogut? Dhe, nuk ka dalë akoma teorikisht emri i zogut. Po flitej për të shpallur Shqipërinë monarki. Dhe, në 25 gusht, mblidhet asamblea. 17 u bën zgjedhjet, sa u numëruan votat. Kjo është kartolina e kohës vitit, se ka qenë gjithmonë kjo mania, jo mania, ishte pozitive, në sensin që me qenëse ke shqiptarë që kthyer një lloj miti Skënderbeu, atëre akompanimi me të, shoqërimi me të, ishte i jepte legitimitet. Kjo është kartolina e kohës me zogun e vitit, Besë Bashkimi, 25 gusht. 25 gusht mblidhet parlamenti dhe fillojnë me leximin e këtyre, e hap atë mbledhjen e parlamentit. Parlamenti zgjedh një kryetar të përkohshëm që ishte Pandeli Evangjeli dhe Abdurrahman Dibra bën leximin e parë dhe thotë të lexojmë para se të fillojmë diskutimet tona, të lexojmë telegramet nga populli dhe në një ritëm prej Daci Baosh për ditë e ditë të tëra kanë lexuar
gjithë broshkullat që kishin shkruar po vet, që vinin gjëja nga populli, do të nga Mallakastra, nga Himara, nga Pogradeci, nga Peshkopia, po, nga qyteti, nga Saranda, nga çdo fshat, çdo qytet, po të lexosh tekstet, janë realisht në nivelin e groteskut, me lejo të lexoj vetëm pjesë nga një nga tekstet. Po. Falenderoj drejtorin e bibliotekës kombëtare, profesor Piromishin, që mi vuri më njëherë në dispozicion. Çfarë thotë nga një thotë: "I tan populli i prefekturave dhe i nën prefekturave dhe i krahinave, bashkë me tan kantundet e malësisë, tu e lan punën dhe tu e mbyll tregjet me manifestue e me madhnushme." Do me ndota i lan punën njerëzit dhe dolën aman të bëhet monarkia. Kërkojnë që Asambleja Konstituente të vendosi pavones shpallën e monarkisë, që është i vetmi regjim që i përshtatet dëshirave zakoneve tradicionale të popullit shqiptar, tu e përtri kështu dhe njëherë epokën e Lekës Madhë, të Pirosit të Skënderbeut, futit gjithë brënda, Lekës Madhë, Pirosit Skënderbeut, për cilin ky popull mburet me kryenartësi. Gjithashtu me brohorimet pareshtuna dhe entuziazmin madh kërkon me shpallë proklamimin e shpëtimtarit kombit shumë të dashur Unit Ahmet Zogu për mbretë shqiptarve, në fytyrën e naltë të cilit personalifikohet shqipja e jeta e kombit e kjo e ajo e ajo. Do të këto shpëtimtari Adeut gjithmonë me dhjetra të tilla, po. Titulli shpëtimtari i Adeut e kishte marrë në 25-ën, ishte një titull honorifik që ja kishte dhënë parlamenti Zogut, pra ishte një titull gati zyrtar i tij. Po, e kuptoj. Ky është për prap mos me hapë kështu tema, se dali me njëherë nga tema. Dhe në një shtator? Shpëtimtari kombit nuk ishte një shpikje shqiptare. Të gjithë, Evropa në atë moment ishte plot me Führer, Duce, Primus, a i Spanjës quaj kondukator, Greqia kishte të vetin, Rumania kishte të vetin, Antonescu, pra ishin gjithë këta diktatorët që ishin paralel. Dhe në basë mbaron leximi? Edhe e ti shpikën këtë shpëtimtari kombit. Pra, u vazhduan, u lexuan për ditë e ditë të tëra këto telegrame. Dhe në fund, u ngrit në datë 29 gusht, pra vazhduan 3-4 ditë leximi telegrame dhe fjala e deputetëve, cilët ngriheshin dhe ata një përsinë në një ritual shumë gati religjioz, lexonin po ato historira, si mund bëjmë neve pa monarkinë e gjithë të historira. Thuhet që telegrami i parë për shpallin e monarkisë ka ardhur nga Paria e Skraparit. Unë nuk pata kohë, se tani duhet ndaj kohën midis Skraparit. Duhet ndaj kohën midis kadastrës dhe edhe monarkisë, dhe nuk pata kohë ta gërmoj deri në fund, por nga të gjithë çështjet ne që diskutojmë është pse nga Skrapari? Sepse Zogu ishte kishte shumë kollaj ta merrte nga veriu, nga një zonë e vetja. Po do duke një gjë sa juar se ishte nga zonat e veta. Atëherë tha dua nga jugu, mundësisht edhe nga zona që nuk ishin njohura për monarkizëm, për promonarkiste. Edhe prozogiste dhe i tha parsi Skrapari me telefon edhe parlamenti se kishin hallin e vulës. Parlamenti vendosi që ta e dërguan telegramin. Pas atij telegrami vërshuan të tjerët, pastaj nuk mbaronin këto që tham. Tani në datë 29 përfundon leximi i telegramit dhe fjalimet e deputetëve dhe Abdulrahman Dibra deklaron që kërkon shpalljen e monarkisë, i thotë të dyja. Kërkon shpallin e monarkisë dhe deklarimin e shpallin e Ahmet Zogut, sepse mund të ndahen dy gjërat. Si monark, pra Shqipëria shpallet monarki përsëri dhe vjen viti për shumë fjalë, edhe kthehet viti, jo tha. I futit të dyja njëra pas tjetrës. Po, njëra brenda tjetrës dhe u ngrit një komision për të verifikuar, për të analizuar atë propozimin në datë 29. Në datë 1 shtator, pra dy ditë më pas, propozimi që në mëngjes, në orën, ishte ditë e shtunë, një shtator i 28-ës ka qenë ditë e shtunë, në orën 9:12 minuta të mëngjesit, që do të thotë që i kishin ngritur që në 7 mëngjesit për të lexuar e për të parë gjëra, dhe 9:12 minuta, komisioni shpalli që po, shpallet monarkia, do të thënë, ne gjykojmë që të shpallet monarkia dhe kjo, dhe ngrihet një deputet tjetër, që kërkon që votimi për këtë punë të bëj i hapur, se ishte edhe hilja tjetër se po e bëmë të mbyllë. Gjitha këto na kujtoj këto historite e përheshme të Shqipërisë, po, që hajta bëmë votimi të do punat të mbyllur, pa hajta bëmë të hapur, që kur duan të kontrollojnë votat. Dhe votimi u bëj i hapur. Natyrisht që të 58 duart u ngritën lartë dhe u shpallë monarki Shqipëria dhe Zogu mbret i Shqipërisë. Me titullin, po. Po atë dit, pra imi po atë paradite, shkojnë në palatin mbretëror dhe një dërgat, u caktua një dërgat, shkojnë në palatin mbretëror dhe i ofron Zogut, i cili deri tani nuk ishte dukur asnjëherë. Po. Dhe i ofron Zogut kurorën, i cili natyrisht i erdhi i papritur dhe u befasua, po. U befasua, mori makinën dhe erdhi këtu. Kjo është ky moment. Kjo është bazditja e datës 1 shtator. Po. Kur Zogu pasi i ka vajtur dërgata, kthehet tani në parlament dhe
pranon kurorën. Ecë me videon tjetër. Këtu e preta që thame, pret Pandeli Evangjeli, si kryetar, i cili si shpërblim mbeti nga ky moment mbeti kryetari i parlamentit deri në 39. Këtu është salla e shpallës, e shikon atë saatin aty në cep duket saati, ë? Ai saati mbi ka mbijetuar akoma. Është akoma. Është nga në vitet 40 u çua kur u mbyll parlamenti, u çua në kryeministri. Mbijetoi në të gjithë kohrat e kryeministrisë, ka qenë deri në 2013 në hollin kryesor të kryeministrisë në korridor, po. Dhe nga 2013 është në zyrën e kryeministrit. E po, është i njëjti sa. Është, po po, dhe bën ding dong, vazhdon të bëjë edhe pas 100 vjetësh. Ai ka parë të gjithë. Ai ka parë të gjithë. Është saati mbrapa. Gjeni një mënyrë, është saati mbrapa, po. Gjeni një mënyrë se si ta bëni të flasë ndaj ideja. Kjo është foto e shumë interesante. Kjo tregon kjo është foto që e sallës, aty ku janë atë futur ka si nike. Po. Është skena sot skena e teatrit kukullave. Ndërsa këtë është salla e teatrit. Ecme foton tjetër, të lutem. Pra ky është momenti që Zogu e mori po titullin Zogu i parë. Tani këtu doli, këtu është tani kthehet në pallatin prezidencial dhe i shpallet popullit. Po atë mbazdit, jemi po atë mbazdit, i shpallet popullit, aty është hiqme Delvina dhe Koçokota në anën tjetër, edhe Koçokota, Zuri, Karike, në pas asaj dite, dhe në fund monarkisë, ecme foton tjetër, po. Me dy ndërprerjet vogla, po mbeti gjithë kohën kërë minister. Tu pasaj filluan tani janë dërgatat e popullit që vinë për t'i thënë që sa na gëzove që na dëgjove për ato telegramet që të shuam. Dhe dhe ecme tjetër, popullit që shkon tani të... Dhe kjo është qeveria e parë e monarkisë. Është në krahë Koçokota, në cilësinë tashmë të kryeministrit të ri. Këtu është Zogu me është një pikturë. Të dyja nuk janë reale, është njëra është pikturë e kohës, me paraqitje Zogu me përkënaren e Skënderbeut, tjetra është skulptur e kohës e bërë nga një shqiptar. Nuk do doja ta thoja emrin. Me që paraqitet Viktor Emanuelin e tretë me kurorën e Skënderbeut. Masi italianët kurorën e Shqipërinë. Të themi kur kemi filmime të tjera. Kurora për Grenarë Skënderbeut ishte kthyer në një lloj kurore. Po kush momenti kur vinë. Ja vazhdojnë ato dërgata të shkojnë për ta uruar Zogun që është bërë mbret. Tani vjen ke titulli. Po. Zogu do shpallë i mbreti Shqipërisë apo mbreti shqiptarëve. Ai vet tentoi drejt mbreti shqiptarëve për një lloj gjelpëre në Jugosllavi. Jetë Jugosllavisë për t'u thënë që unë jam mbret i të gjithë, sepse diplomatët e huaj, jo italianë. Kanë dërgesat e diplomatët e huaj që shkojnë të gjithë bëjnë ritualet. Po. Për njohjen e, pra, si titull u njoh mbreti shqiptarëve. Po. Pati ca protesta nga Jugosllavia, po u shuan shpejt. Të parët që e njohin ishin italianët. Po. Cilët me njëherë dërguan telegramin që qeveria e madhërisë ti, Viktor Emanuel III, po vin, njëf qeverin të tretë, vazhdojnë bajraktarët e Shkodrës të gjithë me ratë po, që vajnë dhe vendë bëjnë hosanat e mbretit. E mbas ditës të asaj dite. Ja dhe kleri ortodoks. Kleri ortodoks, më përpara pam klerin po, musliman. Këtu janë shkollat, agrat, që janë këto. Dhe u shpal me titullin mbreti shqiptarëve. Vim ke titulli. Po. Titulli, jo titulli, ndjes, emri. Mori po, emrin Zogu i parë, me idenë që djemë të ti, pra brezi tjetër, do merte, jo, do merte emrë të vetin. A, do merte emrë po, të vetin. Edhe normalisht, leka pastaj, po të kishtë mori, e mërëtëruar, dhe ishte leka i parë. Leka i parë, po. Ek shumë e radhë. Ky me që zeshte themeluës i dinastisë, mori Zogu i parë. Emri tishte betinit, Ahmet Muhtar Zogolli, apo jo? Deri atër ishte, jo, Ahmet Zogu. Kur bë, kur Zogu që në, e hoqi shumë shpejt, kur ishte akoma idealist, ajo që shumë shpejt atë oglu nga mbrapa mbi emrit, dhe kjo në Ahmet Zogu. Tani u bë mbreti i Shqipërisë i shqiptarëve Zogu i parë. Po. Nuk thuhet emri ke mbreti, thuhet po, Zogu i parë. Tani në këtë edhe këtu është paria që vjen? Vazhdojnë paria atje se e kaluam po, atë se ishte po, dhe radiostacioni Tiranës si duke aty po, në një vend nëse. Këto janë pamjet Tiranë, janë pamjet të qytetit. Në fakt po, ja, këto janë pamjet pamë në fotografi, janë ke balkoni i pallatit. Pra Zogu që ndron në balkon dhe përshëndet njerëzit që vinë ta përshëndesin. Që ka pranuar kjo ishte, jemi në epokën ku s'ka gazeta, ku s'ka televizion, dhe kjo ishte mënyra që gjithë populli, gjithë paria e vendit, shofi që tani i pari i vendit është ai burri aty sipër ke balkoni, ti bëjmë hosana se ai të djeg, ai të tu është populli i Tiranës si ka dal po. Për te i kësaj, Shqipëria u shpall, parlamenti, ajo, më fal, asambleja, pasi mbaroi detyrat e saj, u shpërnda, shkuan në shtëpi bën beharin, dhe u rimblodh për të... Jo, vazhdoj të mblidhej si asamble për të kthyer tani statutin, nga statutin e Republikës, statutin monarkisë. U bë një komision, bëri punën e vetë dhe në fund
Kjo është garda e Zogut? Po, kjo është garda... Shumë bukur e veshur me uniformat. Në fakt, kjo uniformë është rimarë sot dhe ka reparti ceremonial i Ministrisë Mbrojtjes. A i që pam paracadit është dhe me Merkelin? A i që pam, po. Pretendoj që të kemë se janë të kuqe ato uniformat. Pretendoj që të kemë bërë kontribut. Ato janë të kuqe? Po, janë të kuqe. Trupa i ka të kuqe me këto filetot të zeza, ndërsa oficerët i kanë të kuqe me këto filetot të arta. Arta. To lulkat e arta. Ja, e dalon kushe oficerit. Shikë që bërë këto uniforma? Këto ishte akoma periuda e ndikimit austriak. Zogu ishte akoma, do të dhe kishte në kujtes periudën vjeneze, ku ishte jetuar në Vjenë. Po. Dhe atere, u bë statuti? Dhe u bë statuti ku u shpal, në djetor u shpal statuti i ri, dhe pas djetorit, asambleja u shpërnda, dhe auto, jo u shpërnda, u këthyë në parlament. Kam përsyshin kujtime dhe Geraldines, ka një pjesë shumë interesante, ku jo të regonë që mas natës parë që fjeti me Zogun, mas martesës, a i u dëdyrua që qarqafin me shenjën e saj, po të virgjërisë, t'ja qonte kryetarit parlamentit si provë. Këto ishin, shiko, këto janë pasaj zakonet gjysëm me mesjetare otomane, gjysëm përëndimore. Mbretit, jam i bindu që mbretit Frank, të ndjesë, të shekullit 5-6-7, kishin këto zakonet. Po, dhe në shekullin 7. Në i vazhduan dhe rivon. Shqipëria u shpal, po ledzoj vetëm artikullin e partë, e këta janë... Kjo është uniforma... Praktikisht kjo është identike me uniformat e gardës Zogut. Ju keni në uniform originalit asaj kohë? Kam ra urkëm në kalit, në Shqipërisë bëhet fjallë nuk gjendet, po edhe në përra kanda ose kuj kam parë... U shdukën gjitha, nuk ka asnjë. Jo, janë shdukur gjitha, nuk ka asnjë. Po? Deri sot s'ka dalë asje, të shpresojmë që... Po, kjo foto? Jo, këtu jemi shumë vonë, jemi në 37-ën. Jemi shumë vonë. Që ka gjitha të urdra, Zogut? Nuk do doja, të ludhem. Që ka gjitha të urdra? Po, pse më heqë bëndër më përkë? Po? Atere, Fevzi, Zotë Fevziu, Shqipëria u shpalë. Monarki? Do të thënë, artikulli 1 i statutit ishte Shqipënia ashtë mbretni demokratike, parlamentare e trashgushme. Në linjë mashkullore. Pra nuk mund të bëhej vajza e Zogut, nuk bëhej do të mbret. Apo mbesa e kështë mbretresh, po. Ishte, kjo ishte Ligji Salik, që quhet, vinte nga Ligji Frank, i mesjetar Frank, që vetëm monarkia vazhdonte në linjë mashkullore. Dhe, po lexoj dhe vetëm betimin që ka bërë statuti, në artikulli 56, thot mbreti para parlamentit betohet si vijon. Unë, pika-pika, se normalisht do ishte dhe për më vonë, mbreti shqiptarve në minutën që hypi në fronin e mbretnisë shqiptare dhe marë në dorë pushtetet mbretnore, betohen para Zotit fuqimadh për me rujt njësinë kombëtare, tjere tjere. Betohet, Zogu është betuar për para Zotit fuqimadh, pa thënë se cilit Zogu. Se cilit Zotit fuqimadh. Sepse ceremonia betimit ishte u bë jo fetare, sepse si do betohet, do betohet si muslimana, po si krishter, në një vënd që i kishte lëmsh të gjitha brënda dhe bëri mirë për këtë gjë me thënë të drejten, dhe gjithmon ju shmangë identifikimit fetar, edhe të vetit, ju shmangë fort, edhe identifikimit fetar të vetit, por edhe, ka një merit në këtë qështje, edhe identifikimit fetar të Skënderbeut. Pra, Skënderbeut si një mit kombëtar, a i luajti shumë rol për ta krijuar si një mit kombëtar mbi fetar. Pra, për shqiptar, Skënderbeut nuk ishte muslimani që kishte vrar turq, por ishte heroi shqiptarve që kishte luftuar për vendin e vetë. Pa marrëzim pak në mënyrë folklorike, po krijoi këtë mit. Që ishte një gjë e mirë, kur dëgjon Marzira sot nga ndonjë imam, që thotë që Skënderbeu nuk është hero, se ka vrarë musliman. Lame, te një pyetje të fundit. Zogu, në momentet e para të karrierës ti, po kjo, sidomos që nga shpallja pavarësisë ku ai mbriti me disa ditë vonesë, por që ishte gjithsesi pjesë e kuvendit Vlorës, e deri në ardhjën në vitin 1925, duhet që ka goxha kontribut pozitiv në historinë e Shqipërisë. Pjesa e fundit e monarkisë ti e kthen pak si në një lloj, po që butaforie. Çfarë ndodhi? Apo i mbetja gjatë në pushtet? Çdo lider shqiptar në historinë e Shqipërisë ka minimalisht 2-3 periudhat vetat. Po? Periudhën e idealizmës, periudhën e realizmës, edhe periudhën e... Delirit. Delirit. Zogu e kishte e pati periudhën e idealizmës, që i mbaron paka shumë në vitet 20, ishte shumë i qartë nga brënda se qarë ishte Shqipëria, se cili ishte ambjente shqiptar, nuk vuante nga fantazit,
Pra ai bëri të pamundur për të ngritur Skënderbeun, po jam i bindur që në ambientet e brendshme talle me të. Ai bëri, ai unguli shqiptarëve në zemër flamurin kombëtar, bëri e publikonte nga do, e prodhonte nga do pafund, po jam i bindur që brenda vetes talle me këto historirat e patriotizmës. Por ama kupton dhe çfarë do populli dhe si jepet popullit që të jesh në zemrën e tij. Kjo është periudha e parë, themi edhe pak a shumë e dyta. Pushteti i tij u ngrit mbi një element shumë të qartë, që ishte krijoi një klasë të lidhur me veten. Një sundoi me një klasë të lidhur me veten, ushtarak të lartë, oficer të regjimit, ministra, deputet, një shtresë re e tregtarëve, në punësish, një shtresë e re e tregtarëve të lidhur që kishin lidhur fatin e tyre me zogun. Gjithë aristokracia e vjetër, se nuk thamë gjë që ai u shkëput nga pasi u bë mbret, ata ishin kundërshtarë nga vajza e Shefqet Vërlacit, që deri atëherë ishte maksimumi që mund të arrinte, por tani si mbreti duke e shikonte nga lart, dhe kjo krijoi atë armisinë e tyre që vazhdoi deri me italianët. Dhe aristokracia e vjetër shqiptare, aristokracia e madhe e tokës, e shikon dhe zogun prapë si atë, si ky pushti që erdi dhe ka ardhur në kryet vënd, po do kaloj, kalimtari. Mosarojnë gjithmonë atë që thoshte ky, vetë Esat Pasha, që ishte një përfaqësues i aristokracisë madhe shqiptare, që e kishte vetin zogun dhe quante Mistreci Matit. Do të thënë ishte për aristokracinë e madhe, ai ishte një parvenu që erdhi këtu dhe na doli këtu tani përpara, s'kemi ç'i bëjmë. Dhe ndonjën të distakuar. Atëherë zogu u lidh me krijoi një shtresë. Krijoi një shtresë vetë, të biznesit të ri, të tregtarëve të rinj dhe gjithë. Dhe me këtë nëmpuzë të ri, dhe me këtë qeverisë të cilët e dinin. Pyetja fundit jam. Por një minutë, të cilët e dinin që po të binte zogu, binin dhe ata, por ata dinin një më shumë se zogu, që mjafton që ai zogu që do vitë mbrapa këta ti përkuleshin dhe ata do dhe ai do të mbante. Dhe në fakt në 39 do të kishte ndodhur lufta botërore. Shpërngul braktisën zogu dhe u bën. Nëse nuk do kishte ndodhur lufta botërore dhe ndërhyrje italiane, mund të rrëzoi zogu nga brenda. Periudha e fundit e zogut ai është shumë i lodhur. Është shumë i lodhur. Do të thënë vitet themon 34, 35 deri në 39 është nuk ka më fuqi të merret me reformat, ka filluar të braktisë gjërat, la në mes atë që kishin dështuar të gjithë shqiptarët, të gjithë qeveritarët shqiptar, dhe që pastaj kishte varrosur nga mbrapa që ishte reforma agrare, sepse me shumë gjasa, nëse zogu do kishte çuar në fund reformën agrare, fjalët e Enver Hoxhës dhe të komunizmit në 44-ën, që ju drejtuar fshatit që do ju japim tokën, atë tokën që Beu ju ka marrë shpirtin për qindra vjet, ne do ja marrim atë, do ja japim juve, nuk do kishin ngjitur. Por ama duke mos e bërë zogu këtë, kjo ishte një muzik hynore për fshatarin, pra zogu, që do t'ja marrë tokën me atij dhe do t'a jap ty. 16 vjeç dhe u lodh. U lodh. Shqipëria kështu prodhon, por ka pa diskutim ka të mirat e tij të mëdha në stabilitetin e gjithë gjërave. Të mirat pastaj në shtetet moderne shqiptare, në fikimin e shtetit shqiptar të ndërmarrë të drejtë. Ndoshta po të kishte mbijetuar si monarhi. Zogu nuk ishte diktator. Le të themi çfarë duam. Un jam i pari që thallem me të, po zogu nuk ishte diktator. Ishte autoritar si gjithë Evropa ishte plot me autoritar në atë kohë. Kur vin puna ta quash diktator, ta krahasosh me Enver Hoxhën është nata me ditën. Askënd, as me Hitlerin dhe as ti mund të shajë në gazetat e Kozogut, mund të shajë qeverinë, mund të shajë ministrat, mund të shajë parlamentin, këtë doje, mund të kritikoje për 1000 gjëra, mjaft të mos shajë zogun in persona. Po. Gjithçka tjetër lejoje. Në kohë që vjen mbrapa, do ajo që vin vitë mbrapa është një gjë nuk krahasohet me asgjë. Ajo është diçka e. Por zogu kishte në dorë të bënte edhe shumë më tepër, sepse kishte shumë fuqi brenda të përqendruar ke do monarkitë forta. Këtë gjë kanë, që ti ke marrë shumë përgjegjësi mbi vete dhe duhet i ushtrosh ato. Përndryshe çedoi tek parlamenti dhe bëj atë që bën mbreti anglisë që mbretëron pa qeverisur, qeverisë kryeministri. Ky i mand vet. Atëherë të falenderoj për këtë histori të shkurtër, një momenti që duket si lën pak jashtë vëmendjes, pra të gjithë e quajnë mbreti Zog, po harrojnë se si erdhi nga president dhe si u bë mbret, një rast shumë i rrallë, ndër raste shumë të rralla edhe në botë. Faleminderit për bisedën. Faleminderit zotë Fezio.